Numri fëmijëve me autizëm po shtohet, e ndërkohë sfida rritjes së tyre bëhet gjithmonë e më e vështirë për prindrit. Diagnostifikimi i autizmit bëhet që në moshën 2 deri në 3 vjeçare, por ka simptoma që mund të shfaqen edhe më herët sipas specialistëve. Pjesa kryesore që prindërit shohin është mungesa e zhvillimit gjuhësor, pra mungesa fjalëve tek fëmia, duke qenë diçka më e dukshme pjesa e folurit, por një sy kritik një specialist arrin të shikoj edhe vështirësitë të tjera që fëmia has, si në zhvillimin e sjelljes, si në pjesën motorike. Aurora Lushej, logopede, shprehet se janë disa faktorë që ndikojnë në shfaqjen e këtij çrregullimi tek fëmijët. Faktori kryesor është gjenetika. Mbas të studimeve që janë bërë, janë zbuluar 7 gene që kanë lidhje me shfaqjen e këtij çrregullimi dhe padyshim edhe faktorët ambiental, siç është ndotja që përmendëm më parë, është ndotja ambientale, ekspozimi para metaleve të rënda, ushqime që janë të modifikuara gjenetikisht, vjetëre edhe një rritje konsiderueshme fëmijëve e rasteve të fëmijëve me autizëm tek prindërit që kanë moshë të vjetër, por edhe tek prindërit që kanë një diferencë të konsiderueshme të moshës ndërmjet tyre. Autizmi është një çrregullim neurozhvillimor që prek mënyrën se si fëmia sillet apo komunikon. Një në 68 fëmijë janë të prekur nga çrregullimi i autizmit në vendin tonë.